Përshëndetje miq të dashur të gazetës Online Fol Drejt. Mirë se po takohemi në podcastin e radhës me mua Jona Bajren. Sot për dallim prej herës së kaluame kem vetëm një ndryshim të vogël në ekip, e kem Dritanin. Albin nashta kishe pasje me prezentu shokun tën. Dritani, nuk po diham janë ismë fol vërtet Dritani është prej aktivistëve shoqërisë civile edhe në Skënderaj po edhe jashtë Skënderajit. Po, le ta fulla drejtoni diçka për vetë, pak më më në detaje. Për që ma gjuni tupin që ka shpejt në durë, s'ma ka më marrë një shumë që... Na që shtë që jesë më prit. Atëherë, përshëndetje edhe farmderit që më keni ndërrua, më keni fitu me kom pjese i juve. Une, kur jam e juve, nuk e ndje i vetën, më safir, për e ndje i vetën pjesë të familjes, kështu që për ata që nuk më njohë, jam Dritani, që shumë prezente edhe Albini, jam një aktivist i shoqërisë civile, edhe po më nej kom një disa trajnime qofshin ato politike, qofshin për mbrojtjen e drejtave të njerëzit, qofshin për mbrojtjen e ambientit. Për dallim prej juve, nashta ajo çka është veç letërsia më dallon, kështu që ju shkruani edhe në lexoj. Nëse është pak rrejt, asa nashta kreç jam lexoj, po snopa agresivur edhe bëj. Në fakt na bën na bën reklamën. Kështu që reklamën e keni. Po du, veç një sen me lidh, nashta në prezentimin tem, nuk më e prezentoj vetën, pa ju prezentu juve si miqtë të mi edhe si shokë të mi. Normal që pikë spore Albini është shokë i jam edhe është i pandashëm prej meje. Albinin, i në njëfë krejnë rëthona, po më nejtë zakënshme, po që momenti ju ko një jashtë zakënshme edhe... Këtë njëfë të Albinin, që shë thashe këmë njëfë të dhe Jonën, tani ka dirë zutë këmë njëfë të dhe Kosovarën, nuk se në Albini, që tashme është edhe ajo pjesë e ju në është një stunë edhe familjes të unë. Kështu që qa me full për vetën ma shumë kur kam meqë si kur jo. Kështu që flasin meqët për mu, kështu që... Këtë pasonia ti jena na, do me thonë. S'kisha thonë këtë pasonia, po pasonia me vlefshme. Sot kisha dosh me diskutu bashkë me juve teknologji njërim për balë teknologjisë, po edhim që po jetona në kulme në zhvillime të teknologjisë deri në atë pikën që sa na prek neve ka profesioni edhe ky çati që u zhvillu kohën e fundit. Edhe me theks të veçantë kisha dashur me Unal Karinia. Po fillojmë, po fillojmë prej teknologjisë më fundit, ndoshta shkojmë te teknologjitë pak më të hershme se sa këto që i kemi. Tash voni Harari, autori i veprës Sapiensi Homo Deus, e ka shkruar një shkrim në Daily Mail në Mosgabosh, a thot që inteligencë artificiale ka haku edhe softverin e njeri jo. Pse në këtë farforme që mo ka vdi kreativiteti me teknologjin. Sa është e mirë teknologjia, sa në vojitet për punë të mira, e mundet më shvizohet për punë të këqia. Ashtu që shmonet një shkenstar diçka me bo për tarmen e njerëzimit, ashtu edhe një terrorist ose diçka mund me përdor ato kundër njerëzimit. Po lasë shtën në terma të përgjithshëm të njerëzimit. Po sa ndikon individualisht tek ai ose tek dikush tjetër, po vetëm po i shohim pasojat ende pa vazhdu diçka tjetër. Për mi plotsu Albinin ashta pak në detaj është që fatkeqësisht teknologjia ditë vetësuet ka marrë një hëft të madh, kështu që gjithçka që ka po bojnë është për më duke mirë para teknologjisë, qëfë në rritë sociale, qëfë ato që krune, po më nejtë që ka po postujna, nuk është më rëndësi jetën reale që shëbojnë, më rëndësi është jetën sociale që shëbojnë, në rritë sociale me postua, a duke në mirë, po më nejtë a ha mirë, a vesh në mirë. Po thu që ka dalim, ose kena dalim, si shë është një ishtë në përgjësi prej asaj që ka jim? Fatkecisht dohet me pranu, deshëm apo s'deshëm që përbol teknologjisë kena hu vetveten. Po flasim në kuptimin e përgjithshëm, qoftë të rinia, qoftë të një shkrimtar, këtë ras po hinë pak pjo prejkë dhe juve, përgjithshëm, por nuk është rrugës teme me full për një shkrimtar, por në shumë shumë një shkrimtar merë shkrime, merë autorit në ndryshme dhe i përvecën me një status në Facebook, e drejten autorit nuk e qetë. Ka ndodhë përshamu në Albinin e kam, që që thashe edhe shëk, po Albinin e kam edhe këshiltar edhe vendimarës, edhe gjithë postimi imi që i del në rritë sociale, ka lëm asparit të dritarja Albinit në Facebook ose në rritë sociale, pra e pastaj e postojene. Ju pse jam dikush edhe që
postimi jam smunit me dol me gabime, ose ju pse kur e lexo Albinis del me gabime, po të paktën që ata njerëz që e shuhin që ato me post që e shkrim jam, ose që e thirë jam, ose që e kritika jam, ose që e lavdot jam me kon me post një adres të veçantë me dikush me përfitu prej sojna, e po këthen ato ja që tha ti, jim, fatkeqësisht jim ndryshëm. Pse jim ndryshëm? Me vetë faktin se, për marë shambull, nëse një nej, që me shoqni, na mundojmë me bon qof video, qof snapa, qof çka do, qof foto, jashtë asoj na çka jena, po kupton. Mjafton me dal një foto e mirë ose një video 5 sekondë që mirë, edhe s'është nuk është fort më rëndësi mo kanë e kena për krahas me kanë e kena kalu natën ose ditën, mjafton që snapi jam ose storia jam i ka marr 1 milion shikime edhe çka është atë. Jetojmë për viewsa, jo për shoqni edhe për miqësi. Prandaj unë thash që ju jeni pjesë e veçantë shoqnisë tamë. A ndodh ndonjëherë këtu, po më ndajë si fenomen, a ndodh jo, po fakt është ndoshta edhe që po ndodh, me u eskalu ashtu prej karakterit vetë se cili, prej profilit vetë, veç për me u bo viral kushtimisht. Sigurisht që po fatkeqësisht na mundu më rritin social TikTok, kushdo që e ka. Po kjo është kohë në fundit është ma... është gënjeshtër nëse në thunë nuk e kam, nëse nuk e ki të pak të nke po, vedjo për shamon në kemë fenomenet në ndryshme, njërës për shamon njëri që... Dreta, në nuk e kam. Për shamon, thonë, dhëtë e keni për keni më shëft, sigurt. Më shëft një një tjetërit. Po edhe, edhe shumë shamon, shumë figura e shumë që për shamon krejt gazetat, që për shkruun, që për shamon, që për televizionet e qesin, x personi, ka morë 10.000 viewsa live, kur të e këshu, a kry ministri një venë, nuk i ka 10.000 viewsa, i ka përshka, i që pëse del prej vetë vetë, është bëmë dhe lakina. Do më të jështë dhe herë, është lirë diçka që shkon shumë, që shikohet shumë, ose që a thënë rekord, të që këshmëris. E pashë një fotografi, e këshmë një ilustru në Facebook, e pashë marë disa dite, një shkenstar me të arrit në shkenësore, para vetit e kështë një mikrofon, kështë një djallë i ri, pa shkollim, pa gjithë të tjerat, vetëm e kështë views në TikTok, kështë komplet mikrofonat e gjitha media para vetë vetës. Zgjën interesim më të madhë prej krejtëve se sa... Po, kjo nuk do të mena shgëny edhe kjo nuk do të mena bon që me deshtat ju cilësurën para cilësurës. Na po mene që do të me kam të cilësurja edhe së shmërëndësi sa njerëz i kitë të këqyrë. A ma kështu fakt po shije që shpesh herë antivlera dirë me u cilësu si vlerë. Sigurisht për qëtallën po mene që sfidë është lufta kunder teknologjisë. Lufta kundër teknologjisë, po përveç që pyete a shkakton ndam a dal njeriu prej vetvetes se shohim kohëve të fundit, po që shfaqet më të madhe militantizmi politik. Atë shfaqet më të madhe. Përveç që shfaqet militantizmi, shfaqet edhe urrejtja për tjetrin. Gjithsesi përmes komenteve tyne, ai do më shkatërru tjetrin. Me pse mendon ndryshe, është diçka ndryshe nga tjetri. Unë mund mënej që të lirit që ty ne, ja fkanë dhonë edhe njerës që nuk, po mënej njerës që jenë kompetent për qëtu, që nuk i kontrolujnë. Po mënej rritët sociale, na shumë vene, shumë shtete, veç kanë fillu me ndalu, qëftë TikTok, në qëftë rritët sociale që po bojnë qëtu. Për shamot, unë e shumë për shamot një gazetarë nëse dele dhe thëtë një realitet, Qyshetësiko Albini, për shembull, militant e një subjekti politik, ose militant e një këngëtore, ose një sportisti, e banalizujnë, etiketujnë, shojnë, finë njërat ndryshme, vëqë pëse ka thoni menim dhe vetën. Po mëne që fatkeqësisht, jim të keqë përdur teknologjinë, jo të përdur për të mirë, po jim të keqë përdur. O, ka dalim përdurimi dhe keqë përdurimi. Oshtë e vërtit. Qa menoni për nanat e TikTokut? Unë kam TikTok, po lutë në që nëna e me s'ka TikTok. Qështë kishim unë i drita nëse e kështë e panonën tonë e të bo video të saktu unë TikTok? Po menej tash prej kesh me një trajnim edhe e pota diqka për video. Se harru mi prezentu se edhe Kosovore ashtë me neve. Po, këto ja. E patëm, qka nëse ma heret, a kishun post qef krejt me post një video të babgjyshit të unë ose... të babalorve të në kur janë kënë të vugë, kishëm po sjevë. Tash, për e minohë... A më vore që farë video? Kur të binë generata tash, generata të tira... Kanë më tërpnu për një tunë, për e minohë që a kanë me po në TikTok. Po, nuk e dija kanë me tërpnu, se që shështë të shku të rendi, kja që është për neve jo normali, këmë e dukë normali, mas të kohë. Po friksona, që se kohë. Kanë më një krenar me...
disa video. Unë ju kom thonë, po s'po më gënë, ju kom thonë, shfrytëzën e TikTok, në lëni shkrimet se viewsat nuk pyrriten me shkrimet, po me TikTok. Nëjë, është edhe kjo ona mirë, ona materiale që po fitojnë prej TikTokut, Instagramin, me TikTok. Po të keqe, për shumë, se cili poezit e veta me i shpërndase. Sigurisht, ati pak pe këthejmë. Pe më rini, pjesë të njerëzve të saktum që se gjim Facebook, për shumë. Seriositetin e temes pe këthejmë pak edhe në, po më nejnë atë formën në humorit, përshka këtë ju gjithë shka me konë serioze, po sigurisht që përshamë nëse ju nëse shkrimtare, po më nejmë i posë rrjetin e socialin, TikTok edhe poezit e sojna, ose arritjet e sojna, oke, është kejt në regula, pëtenë, unë përshëta thasht, nuk thasht të përdurimin, nëse... Keshpërdurimin. Unë thasht të keshpërdurimin. Unë e përdurim. Këta në keshpërdurim, për të e përdurim. Si të diku i mundet mu konsideru keshpërdurim, si pas tyne, se na përmenum që është... Jo, normali, ha mu këthi normali një një ko. Në qatë aspekt pa thamë jo. Kështë që qërë, në ti ku dzuna me përdurë, edhe TikTok, edhe qëka da, Albini, fatke që është zgudzëm me përdurë TikTok, kështë që mënuhet këmi mbrujt atë tezë. Vale, këta gjutit e ti nëse e mure vesh. Nuk e prana. Përse ta dalë shpesh në tomë këshu në TikTok tina. Munët me mbos autogull. Lëgaret e gjithë qëtung në, kër Volja nuk është në Skënderaj, kër shkën në qytetin e saj të lindje, sa dashtë në shtime, kë më thratë mu, thëtë, apo të sitë më thratë unë e di që së është Volja ato, kështu që dalë, i lo këjtë punë të dhe dalë. Mos të kisha njëmë, kisha me i visu, po në isë. Unë e kam argumente, kështu që... Heshtja është përgjigje. Ta shabu i përdorëm, rjetës sociale, apo s'pë i përdorëm? Me vetë Albini një, më më vetë mu e ty pu. Që është ja është? Jo, na po flosëm e të më për TikTok, po mire për mendi, dritani kish përdorimin, unë falë përdorimit të Facebookut, këmë një shumë shkrimtare dhe jam kjo që jam sot falë Facebookut. Një kjo të ri pa rjetës sociale është e pa mundër me mri. Pra po këthena ta jo, në thash në fillim nështa u duke të ndëgjus dhe të shikus të nduke që e këmë thonë përdorimi, pa në e farë, do më thonë e mropa, po në thash përdorimi dhe kish përdorimi. Të jemi të kjartë, nëse e përdurimi në regullina, po nëse kesh përdurimi, që të du të me këqyrë miro vetës masë? Po të është vore që ka konceptën për kesh përdurim, se ajo ju një përdikan është kesh përdurim? Ja, unë zbesaj që një njëri me logik... Po ma mira është, na mi përdur rritët sociale, me na përdur në vë. Fiks është shikja, fiks është shikja. Se për shambull, nuk menej që një njëri normal, e konsideran që keqë përdërim për juve nëse e postën e ndrejtë sociale. Vartë, kina na me gjithrosh që ka libe, që ka diska të ujna, pa pram krytë me letëzo prapë se prapë këti. Sigurisht se na kemë edhe pse u do shkrymtar, po fatke si kemë edhe pse u do gazetar, abden që... Kena gazetar të copy-paste. Po dhe, që kja abden umësu me hi copy-paste mi bodikun, unë edhe kur të... Edhe që unë vejtë në gazetar. Unë e copy-paste edhe kur bëj një shkrym copy-paste. Shkrimi jemi, po qatë do të me bënë qëta, apo kuptan? Unë e aboj mëse pasta. Këmë thëtë mëse pasta, zdo shkrim që kam copy-paste. Albini thëtë mëse përda. Shumë a mirë, se na, për shumë. Jo, pejsi ju dollë qatë i vishë me qatën, po vizetej, me Albini vishë kërpo më thërët, kërse ko volë. Masi veç e gjujti topin të valja, kësha ta është valja me na fresku pak me diqka se e kemë prej interpretuseve ma të mira të poezive të fishtës. Po, ha mëndësaj që kanë zjetë fishtën, se s'dalim për të i ti. Fishta, maj mire, edhe gejga prej që ato. Ufa! Hajde, valjë për s'fana pak. Kesha zjetë poezin e fishtës, i të buemi. Ose në ryshe lam të mirë. Qka do që të lezot për fishtës është? Ajkë. Lam të mirë vendet e mija. Që po shduken ndalë nga dalë. Gjimon deti ushton duhia, lkundet barë ka valë mbi valë. Ka hënja i djelë që ashtu e flakrue, ande i fillon tash do të veta, lam të mirë atë dhe i bekue, dhe lam të mirë përsa tjetë jeta. Nisër në ade kur mbi ne, reza djelit ka me ra, ku shë disa uje dhe, mu e prej te e ka me mda. E për mveq a rejtë mizore, e për mveq a zoqët e detit, se për ty mojto karmënore, s'ka me më folë ma kush mu e të shkretit. Tjera fusha e tjera zale, ka me po e tjera dite, ka me ndi po tjera vale, tjera gjumë, tjera qytete. Vendin tem për s'ka me po,
ku kam leje jam burnue, sytë mi edhe kanë me kjo, pa u gjetë kush që me më ngushlue. Pa kanë temin, pos një zotit, tu e shtektue për dhe tuaj, ka me më shku mu dit e motit, shaj për buzon prej gjithë kuaj. Ka me pas shkretin për votër, e për shtrojtë të ndes dhe në ranë, ka me pas ulkojën motër, ka me pas e hu tigre nanë. Nana mbetne për së gjallit, ka me më kja kush e di noj dit, dersa motra dekun malit, këndoj her mu e ka me më prit. Ka me një po krusht e mira, me i pru nanës në shpini ritre, por i vlaj kush e dim na tera, ka më më kalbë për në ndhet. E nja i dhe o huko prej qilit, s'ka me ken jo dhe ujtë parve, ku ma bukur qila këthilet, ku ma ambël në gjutë shqiptarve. Para hyjit në lëtuhet luta, e ku besa është e shejtnueme, e ku zemra zdin shka është tuta, e ku bjeshkët janë të madhnueshme. Oh, ju bjeshkët e shqiptarisë, ku ma mirë në rridjele e hana, e ku logo a i bojaris, e ku rritën në djelën si zana. Unë një kur s'ka me u harue, ka do të njetë gjykue me u endë, dhe ritmoj me ligjerue, ju gjithmonë ka me u përmendë. Ato hale që i Pariza, ka me i pas dërmend gjithmonë, ato stane një ato mriza, ato bere, ato kumbonë. Por oh vaj malet e mija, që po shduke ndal ka dal, gjimon deti u shtënduhia, lkundet barka, vol mbi vol. Lam të mirë pra bjeshke male, e ju shkrepa dhe ju cura, e ju breshta e ju gjethale, e ju proje dhe ju gura. Lam të mirë ju mriza e stana, lam të mirë kumbona e berve, lam të mirë ju fusha gjana, ju livadhe në ju djere. Lam të mirë të shpia të parve, ku mas pari ma goj drita, e ku stre u dhash shkreftarve, me shte babes edhe ku i prita. Lam të mirë të saram votër, lam të mirë jo armë të shkreta, lam të mirë të nane e motër, lam të mirë për sa tjetë jeta. O shtektar, një vartë të ri, në has doj herë ti tu e ndjek shtekon, qilën në ranë për ndoj shkreti, aty vetë ka me këndekon. Një kryç drunit kjo fshatrue, zjere e verma për mi kry, e në mos të për muë, lutë jo hyjut për çka të kem fy. Bravo. Gjëna shpa, mashta, po shpresoj që kam dorë me titra. Me titra, po. Shep, shep, vërë. Nëse shikohëm shtetin e titra, atër do të me honë titrat. Vole, shumë falënderit për emocionet. Vole, në dupa titra, më ka kënash për vete. Vetëm një shmendën e kërkan përkëthimin e kësaj. Fatë kërësish pokim shumë shmendën në shtetin e titra. Unë nuk jem brejty në vetë thjesht si metaforë. Po e kuptova, jo nuk... Kështu që, vole, falënderit shumë se mu poezia të kotë beja dhe me mërgim, kështu që unë e këmë përjetu një pjesë të mërgimit, një këtë pjesë jetës ta me këmë kalu mërgim, kështu që mu me emocionoj këtë gjë shumë. Albini se di, se mas lorë dhe denshti me u shku këmë alarë së shku. Mu, më ka emocionu fishta, që shika shprej vargjet. Sigurisht fishta nga ka prej kësi cilin, me gjithdo vargë të faktën po flasë. Mëj me thonë që në pandemije kam përjetu një farë gurbeti ashtu. Nëse zgatë ke pandemija, ku e përmenë në pandemija, nëse zgatë ke pandemija dhe një dy vjetë Albini dalë ke me 10 libra. Edho në u bajsha poete, po u kry pandemija, e në ola qatë. Ti e konë frëmzimi poetit, pra ndaj si e bo poete, ale. Me zeli pak ma eronë. Jo, kjo është një poezi që realisht zjedhe në prejkë, po e të regoj një rast konkret. Janë disa Amerikanë skenderaj që e din Shqipën, por kanë probleme e gëgnishtën, se sa kanë qenë atë ja, kanë mushko, kanë anti-gëgni edhe anti-Kosovë, dhe kanë ba që kur të vinë këtu mos me kuptu Shqipën. Po, gjatë ligjerimit... Fakta standart, sa e di, ata s'kanë mësu që shduhet? Po nuk e kanë mësu, se i kanë, vish i kanë shfryzu materialisht për mja morë partë, nuk e kanë mësu as gjuën, as standartin, as jenë me, as me pe, as me gjakohë, që shtojmë, tekna. As me shirë, as me barilirë. Më patë ndodhë që ndërku isha të e mësu gëgnishtën atyne dhe e mora si ilustrim vejpërën e fishës, konkretisht për i zindit bumi edhe vesoni që nuk kom arrit me përfundu dhe në fund, kom fillu me qaj, se pikrisht atë ku, mos nga bufshat dritani, pa dal jashtë, edhe një shok tjetër, dhe
e ata shkon e dëgjova pa dëshimu emocionova, po që ka nga ban me ditë kjo që fishta është poet i madhë. Se një poet i madhë atëherë është kërë është i gjithë kashëm që vej pra ti vlinë sot e 100 vjetë e 1000 vjetë. Që fishta... Qëto herë është aktual, dyqysh? Nëse flasë për shkrimtorën, thash jem pa kaot në kuptimin e se jem studiu si letërsis, po për mi kuptu fishten nuk dëvyn me konë studiu si letërsis. Kështë korone kuptej fishten që me letërsi jem si djel, si tu ka me djelin, kështu që kush janë tjerë që se kuptojnë fishten, po ka si që e kuptojnë, po s'dojnë me kuptua, dhe që ka dalimi, kështu që poezit e fishtet, dhe sigurisht, poezit e fishtet, të pakten, poezia që legjej volja, mu më ka më frumzua dhe jam sot në Kosovë, e nuk jam dikon jashtë Kosovë. Alben, atë prej ke poezia a one? Dyja ka pak. Pak se volja interpretan shumë bukur. Se me lezuan është tonë, besoj që asë që në më emocionu, jo këmë po me lezuan. Më vikë shakë që kur bërë ne kamermoni shajen me që me valzu, kur kështë lezuan. Kur pe klinë? Ne, morëm si pak si teme dhe gërbetin, kështë që po mënej që për 2010 teknologjin, përdorimin, kesh përdorimin teknologjisë dhe me gërbetin. Kështë amon, fatkecish se cili, nësë u thamë, fatkecish se cili prej neve kemi një familjar ose një pjesë të familjes jashtë. Edhe që kjo na bën për shkak të përdor rrjetet sociale, po thamë u përdor, ju më kesh përdor, më përdor që më kon sa më afër familjarëve. Apo den. Tash hatë ta lidhim mërgimin, që po më nëmër gatën, që e ma hershme. E ma hershme me tash për shkak. Atëherë nuk ka pas rrjetet sociale. Unë e mojnë men, unë e kum përjetu, u desh me shku me full në telefon me vllajën që u kon në Gjermani, edhe u desh me shku me full një minutë në telefon, ikun 35 marka, 40 marka. Edhe ju kanë ndodhë marë në qytetë. Edhe ju kanë ndodhë prej fshatit, për shambullon prej fshatit Qubrel, që që për të regoj që jemi fshatit edhe i Qubrelit, vendit matë mirë. Edhe të katunara. Edhe bashkë katunara, kështë edhe me raj. Edhe e di që i në ardhë kam, ikun 17 km në qytetë me full një minutë. Edhe shpenzim, tash për shembull e kemi rrjetin social 24 orë ti mund flet me shoqni, qof mrena, qof jashtë. Apo edhe çka na ka bën që rrjeti social po na tregon një aspekt. Po edhe seminare po, fakt po ndjekim. Po edhe seminar edhe trajnime këtu po na tregon që po na tregon që përdorimi i rrjeteve sociale, mënyrën e mirë, duhur është kënd të avancon, apo edhe po kesh përdorimi, po avancon po ju. Po problemi më i madh që po na afron më lart. Po na afron ndoshta me dikën që kemi larg, po na largon me ata që kemi afër. Sa di shoh më në për kafeteri që kërkosh nuk bën laf. Si dimë ti kur dalën në spërdhuri telefon. Ti e përdor ka ashtë shkruan Kosovori as kiçore pa jashtë thyja dhe përdori që nuk kur ti më. E shohim kur mbledhemi bashkë, ta shohim telefonin. Si dimë si ti jemi në Albinë, kur ti jemi vetëm në Albinë nuk kem telefon. Po se ke muhabet ki çka flet kur s'është muhabetin në nivelin e duhur, mendoj që tani jeni në mes edhe. Po fleksion që jena gjenerata e fundit e kësaj që kena me diskutu një anë me tjetërin që kemi ofër. Që kështë problemi? Unë tash edhe po flasë dhe të ambienti punës ku unë përnaj, për shambull, e kemi të njëtin sistema, abuden, telefonat sa ma pak, abuden, shumë sinqeresh po flasë, sa ma pak telefonat. Okej, okay, kemi ku kur e shfrydzujmë, ose lujmë një lujtë për bashkë, në ku pa uzë, ose diqka, po telefonat kur t'jem në zyre, telefonat sa ma pak. Po edhe aktivitit ju në politikë, po mënej në punë, na bën që me përdur telefonat sa ma pak, po edhe kur e kem kuën fri, të lirë, dhe më thonë... Po të me ka dhu që punojnë ta. Edhe na bën muni ma komod me full me një tjetër një telefon. Apo falni me përkëthema, apo përkëthema? Po më vorë, për shaman, nëse dolim jashtë kufinit, flasim me titra, me përkëthem jo titra. Kështë që më po fla, të flasë të dojnë dëvet, dojtë me titra, edhe me dy titra, apo den? Ose me ne redaktur të mëndshme. Në thash, ka dhe pseudo politikan, ka fatkecisht dhe pseudo gazetar, dhe që kur të prezentujem vetën si gazetar dhe rrotulloj në guën, ta mërmenja i ka me diska në fytë, kështu që fatkecisht jim ku jim, po na do të me bon që aty në mja të rëgu vetën, apo dhe me thonë, falë po... Dere këto e ki. Dere këto e ki edhe pika, apo dhe më dëru në kuptimin njërzor. Po ju asë njerë mi friksu, për shambull, pëse dikush ty të thëtë, Tashom nëse dikush për shkakun tashom fishtën ose abden, ti duhet me dal për shkakun thonë, "Ej, ka dal bre, shom Albinin ju fishtën." Apo den, këtë kuptimin, jo pse Albini s'ka vlerë më shumë se fishta, apo kur tash te poezia dhe te gjua, tamam, te gegnishtja që po që po thot Albini, do të thonë, "Ej, ka dal se nëse ke shoh gegnishtën, e ke shoh një pjesë shumë të madhe shqiptarëve." Apo den, pik, mjaqit mos më lëm mjaqit tri pikat, mjaqit pikën edhe
Mos fikem me vendos për fundimisht. Po, vendos për fundimisht. Për çfarë? Un po tham Albini e tha, po jem shumë pak. Jem shumë pak rini, jem shumë pak tri edhe treja që guxojna me bën diçka. Guxonon kur nëse më lejohet me lidh pak me jetën tan personale, unë gjithmonë kompozoj me marr pjesën për garat vrapimit. Edhe ja kum ful Albinit, po du me marr pjesë, po du me marr pjesë, edhe kum thon hajt hin 1 kilometër, hajt 2 kilometër. Kilometër në poshtë, si kum thon vjetit, ti guxon, ti munesh, çka kum bon, i kum kalu 21 kilometra, 25 kilometra, edhe i kum kalu pa u lodh, pa kur fa në ndinje, pse vici i kum thon vjetit, ti guxon, ti munesh. Për gardë vrapimin, tonë vëse do artrohit edhe këshirë i freslatë. Kështu që du të mi, kështu që... Për edhe valin të unë gjitë në Himalaje. Kështu që për me du të mi thot... Mos gabo, me u bin me shku me këta dy, ajo më ka morë njërë në altë. E ndi shkasht. Të merrësht. A mo kësë skoqëore. E ngrej. Unë e kum përjetu me këta dy. Po këta i kanë arrit, i kanë shkel 2 moje për një ku. Ju pse e ngoqa që... Po në ka hopë rrugë. Po i ka hopë rrugë, ta një lëp e lëp. Kështu që për me, si mesaj, prej meje, qovë për shëshnin teme, qovë për shëshnin tjuve që kemë shumicën të përbash, qovë për ndëgjusë dhe shikustu, në është që gudzë. Për me gudzë me qëndru vetë vetja. Gudzëni ti përdoni rjetë e sociale. Në këtë rast Albini së në ndëgjën. Ca po thu? Këtë mirë që e gala Facebook-un. Mi aftan Facebook-u, njëherë për një. Dhe i të mbedë një për TikTok. Amo Facebook-u në kovic me amen. Kur ke fjollat e gegnisht, ja që tha mundet me shoti kësh fishtë në mi thonë mësë ma shoj, është kejtë. Nuk besoj që dikush që ka dije, që e din që është gegnishtja, që është tosknishtja, pse u vendu standartis, besoj që e vjen të tëjta ajo punë për me shok e gënishtën. Po që përmendi që ka dije, po në shpeshen dhe gjëjmë si shprej që edhe drejt që është i meqin, po është drejt. Shtë që gjitha ta që e shojnë, e bafshin për herë. O, mësë më shte me full për Albin. Ma beti me juve skryet kur, ama unë kisha dash me përfundu këtë, me inal kamerat e me vazhdo unë aprap me mua betin tonë. Andeshë. E di që ka njës me unë zë, ashtu pak. Po po mduke t'i këtë emisionet. Kë nuk nalët, nalët e këtë. Po avdhe falbër. Qa, keni di qka për fund se bol fal dhe tanë t'kena lëmë bol me fullësot. Unë për përseri ti dhe herë, për ma gudzoni me kovët vetja. A bon? Gudzoni me kovët vetja. Qa dhe lëmë vetë vetja prej vetës dhe shajde. Që kë letë fullë. Që volja ka dhe. Jo, më kisha thonë se cilë që din mi përdur rjetat sociale, mos lejani mi përdur rjetat sociale ata, po shfrytëzani mënyrë më të mirë të mundshme. Unë veç më i mirë përshëndet juve shumë që ertë edhe na e zbukurut. Për të si më abeti, për ditë zotit të më kimë sa. Jo, e di. Do të me reduktu. Ka pak po. E këmë su u dhe në në vive. Qike e keqe. Mirë që nga la pak me fullë. Falim dhe të një që e ndotë kohën e juvë, unë për vete u knoqa shumë, bëzaj që edhe shikë më sonja në knoqë. Nështë nuk pajtu e në krejtë, po së është e thome me u pajtu krejtë me pikat e njëta, në thjeshtë ato që ka na imenojmë, i ndojmë. Kështu që... E kam në nëse më lejuet, vishë dhe në citatë, e kam në shu që në Facebook edhe kur gjithdo postim që qëta ja thët ju dua pëthuajse të gjithë, edhe na i dua më pëthuajse të gjithë. Për me që ata që ka urengi gënishtë. Po, sigurisht, pëthuajse të gjithë. Edhe që zbojnë për këthim. Ju dua më patitra. Nalë, se na mërën qo. Që kusë të dashër, këtu pëndohemi se dritani s'ka të ndollun, kështu që për mësë më ju lodhë, më shumë shijem në podcastin e rëllës, vinë beqit.